Sënë të kam ftuar një kolegë timin shumë të veçant, i cili realisht gjatë tërë karrierës së tij është marrë me gazetari hulumtuese. Tek ne në Shqipëri, në Macedoni, në Kosovë, pothuaj se kjo gazetari nuk ekziston. Mirë se ke ardhur Artan Hoxha. Shumë faleminderit për ftesën. Mes kësaj që është kënet mediatike, unë i them gjiriz se kënet është një etap më avancuar, është një situatë më mirë pa mbritur te gjirizi. Emisioni më është dukur diçka jashtë këtij ambienti dhe me të vërtetë janë prekur tema që nuk i kanë parë të prekshin dikun tjetër dhe çështje të cilat, me thënë drejtën, për publikun, për bëjnë interes.